të dy trajnerët, e sidomos Guardiola, e dinte se çfarë po bënte. Sa I përket fati që diskutohet, unë e di një gjë, që futbolistët më të mëdhenë thonë që fati duhet provokohet, kështu që fitoj ai që provokoi më së miri fatin. Gjithsesi, për shembull, rasti konkret ishte tek Rodri, një futbolist I cili me të vërtet e kemi parë dhe mënyra se si komunikon Guardiola, I ka ato muhabetet e veçanta me të, është futbolist se ne jemi mësu me pa futbolist kryesisë dhe futbolist trajnerit. Ky definitivisht është futbolist I trajnerit, që çdo detyrë që ja sjell, ja jep trajneri ky e zbaton. Unë nuk jam shumë adhuruse e analizave pas fitoreve, sepse janë shumë emocionale, kështu që jam gëzuar shumë konkretisht për këtë trajner i cili e ka meritu definitivisht, mirë po nga një herë dhe finalit për post që janë për të fituar, janë edhe për të kujtuar, po pastaj nëse flasim për Inter, edhe ka humbje, për post fitoreve me merit, ka dhe humbje me merit, kështu që edhe Inter edhe këto humbjet që e pati e bëri me merit.